Do të mbrojmë me forcën e fuqishme të armëve, ka qenë reagimi i Koreas së Veriut në përgjigje të vendosjes së grupit goditës të Marinës Amerikane në gatishullin korean. Ministria e Jashtme koreane, e cituar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve KCNA, e cilësoi këtë lëvizje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës si një lëvizje të pamatur për pushtim dhe se situata ka kaluar në një fazë serioze. Ne bëjmë me përgjegjësi shëbat për pasojat katastrofike të shkaktuara nga veprimet e saj të egra. Republika Demokratike Popullore e Koreas së Veriut është e gatshme të reagojë në çdo mënyrë lufte që do shbaja, thuhet në deklaratën e ministrit të jashtëm korean, cituar nga Agjencia Shtetërore e Lajmeve. Komanda amerikane pajtësorit tha se vendosja e grupit goditës të Marinës në gatishullin korean, ku janë duke kryer ushtrimet përbashkëta me Marinën e Koreas së Jugut, ka për qëllim ruajtjen e gatishmërisë në rajon. Ana tjetër, presidenti amerikan Donald Trump deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të përgatitura për të vepruar të vetme për të marrë me kërcënimin bërthamor që vjen nga Korea e Veriut. Situata mes vendeve duket e tensionuar dhe deklaratat e presidentit Trump janë të ngjashme me ato të bëra prej tij përpara sulmit me raketa në Siri.